Në Ulqin, pas zgjedhjeve të ditës së diel, po ndodh një tragjikomedi e vërtet, liderët tan na bën gazë i botës. Dikuj i ka ikur truri, popullit që votoi apo aktorëve të politikës. Një lojë shëmtuar është duke u luajtur, e cila Ulqinin e ka shtruar për tokë. Kush e vuri në skenë këtë dramë çmendorie, Ulqini apo Podgorica? Kolaps total, subjektet politike shqiptare nuk gjejnë dot fuqi as morale, as njerëzore, as kombëtare, as politike që të formojnë qeverisjen vendore. Liderët partijak janë hedhur në një aksion kundër njëri tjetrit edhe deklaratat që sillen në mediat e Ulqinit, të Malit të Zi, të Kosovës dhe Shqipërisë e diasporës janë zhgënjëse deri në palc. Themelimi i qeverisjes vendore në Ulqin duhet të bëhet pikërisht në këtë qytet, sepse votuesit e kësaj komune këtu e kanë shprehur vullnetin e tyre të lirë apo të imponuar. Të zgjedhurit tanë në emër të kujt do të negociojnë në prapaskena edhe me kënd mendojnë të formojnë shumicën në Ulqin? Interesin e kujt do të mbrojnë javën e ardhshme të Ulqinit, të partive politike, të vetes apo të votuesve? Në fillim të pluralizmit, nga 33 këshilltarët të kuvendit të Ulqinit, 23 ishin të Lidhjes Demokratike në Maltezi, por grindjet e brendshme brenda këtij subjekti kanë ndikuar që kjo parti të zvoglohet gjithnjë më shumë dhe në sajet e koalicionit bashkë për të ardhmen në Ulqinit tani rezervoi një këshilltar. Kjo është dëshmi e qartë për shkëlqimin dhe rendjen e politikës nacionale shqiptare në Ulqin, e cila ka tendenca të grindësohet edhe më shumë. Fatkeqësia më e madhe është se është paralizuar plotësisht veprimtaria e Këshillit Nacional të Shqiptarëve në Maltezi, i cili do të bënte politikanët shqiptar të partive politike nacionale shqiptare apo ato malazeze për të shqirtuar gjendjen aktuale pas zgjedhore në këtë komunë edhe për të rekomanduar variantin që mbron ekskluzivisht interesat e Ulqinit i banuar me mbi 80% nga shqiptarët autokton. Politikanët shqiptar duhet të jenë me të vetëdijshëm për gjendjen e rënd ekonomike të popullsisë vendore, duke ditur se i ashtu quajtur privatizim i ndërmarrjeve shoqërore, mbetje së pa punë të qindra e qindra vetave, asnjë vend i ri pune, në anën tjetër një ushtri e tërë e të rinjve të shkolluar madje edhe me grada shkencore pret të punësohet. Ulqini dhe zonat rurale të kësaj komune janë vendbanimet më të varfra në vend. Në fushatën paraelektorale janë premtuar punësime, investime e shumë gjëra të tjera imagjinare do të thosha unë. Tash liderët partijak nxitojnë të sulmojnë politikisht njëri tjetrin duke u bërë personazhet e një humori primitiv dhe shpërfillës për Ulqinin. Mesazhin më të mirë mbase edhe më të qelluar kanë dhënë para kamerës së televizionit Teuta dy analistët tanë, publicisti dhe gazetari Ali Salaj dhe veprimtari i shoqërisë civile Xhamal Peroj, se akti më i moralshëm për dështime në politikë është dërheqja.